Breca të në tomë për treshe dhe shënon. Breca diçka që nuk pritej mirë, po të tëmi ti dhe jasë igal Prishtina tani është në minus një. Sa i kushtoj trefë, sa i impulsiviteti. Edmond Azemi, Fahri Breca, të në tomë për treshe, nuk ja të të shënoj. Sepse për gjithë kohën nuk ishte në gjendje të përbaloj sulmet dhe uraganet e ekipit të Trepçës dhe ja për tri këfyrë pak shpresën në fitore eventuale Fahri Breca me treshën e tij të dytë. Atmosferë janë zakon të lejoj që skuadra Trepçës të ikën me rezultat Fahri Breca dhe njëherë prapë të timi ti treshja, a do tjetë ky individi cili do të mund të rikvejnë skuadrën e Sigal. Pik 2 shifrore, 10 pik të Peltos, 5 dyshe. Breca, Binxhia i vetmuar për treshe, Breca për treshe dhe sërishe një mi Breces. 4! E kjo është problem. Të radhës janë 19 pik të tia, dhe treshe